ka kem dalë që duhet, ka që kje dritore, ka thonë shika, tha nënë, tha e vronë, tha bacën, bacën shëtë. Mas shumë të në mungonë në si mentori, si në kështë gjithë, alë. Lirë për mamonë në djallë, nëse të dy vjeqë, se pava në. Shtë aprilit dit e kopshme për neve. Ne i kanë marë Shytin, Gjonin, Luanin, 16 vjesh, Nitrin, Non, Elsonin, a ishte e burrit jonë. Prej shpis që atje, si mi kanë marë, edhe i kanë prunë që dënë që të sobë, i kanë gjujt një rëfalë. Tham, ah, a në toten, a i vëranë, nuk e dim, nuk jem të sigurët. Ka kem dalë që duhet, ka që kje dritore, ka thonë shika, tha nënë, tha e vëranë, tha bacën, bacën shëtë. Tha shë jo bërë nënë, tha shë se ka pa vëra dreshin, largën a zëtë. Që pa të vëra kur gjënë, tha shë me vëra, ke shpejt e shpejt. Tha që tha nërë me tavullinë, tha është ata, babi, tha nënë. Tën rrugën për cilje, shqitje, derin, kufi, kom, 36 orë, meje, kufi, kom i kena bo. Me fëmijë të vogël, gratë të reja, shika të reja, ma nëna nuk po di çka me të shkruaj. Po, nga me 14 përlë, përpasa i do, për nga vajra e nërë, nga kanë dalë për i shpijatë. Nga kanë dje, nga kanë dje, kemi dalë, nga kanë dje këto shpijen, e një shku këmë flejt një natë, bështë të zhenë, atë nga kanë këtë të prapë. Kërë një ardhë, atër e kemë pas shpijatë kërë i dijekme. Në 27 prill, në nxes, hirë të konë, ka ora 5, jem marrë dhune, me gjitha gra këto djendet miqës, në kunjat, i mi ardhë të në shpesë, i përgadit që në bukën këto, i kem pasë dhe senë këto se veshën, burrat reshën që të shpi një djetër qëto, tjem të burrat krejt, i mi ardhë, i kom bo bukën, i kom shti bukët, pësë ku për ditë për me bo bukën, krejt, është arë djallë i kunjatët në kafirë. Në bërë atje ku kem pasë shpinë e vjetër, e kem pasë edhe purën. E bullëve, mentar e kajen, aj nuk është... Edhe aj është njallë adit mirë, edhe nuk është i gjithu në jala. Bëjtonë dhe nuk është i gjithu në jala. Vushka i shkone e ditë. Tash, para se me përdo s'njami, po kujtojnë e për ditën e 27. Se ditë në fështije, s'ka që shukon, ale, ditë. E, le për mamon e djallë, nëse të dhivja, se pava. Më tonë djemët, më tonë, vëqë, faliminesh zotit, nuk në kanë harru gjallët, e përna i përsëritin për të sene, kemë qaqës dhe edhim ku janë. Si ja kemë bua detin qatë. Për të vjetë, po vime, po bashkohëm tonë. Vidojnë dhe në temë,
ku jenë njësë pe shpije, plaki ka pas gjame ato në djallin e për neve, kishim djetë me djallin. Hajde, hajde dërmi, se të shpija jo. Me të përzën për shpija, janë vetën, i njëse i ndarë, në këqyrë në djallit, me njëve. Ku i njëse rrugës, në shkuve. Dita kiametit, dita zëzë shkonë për njëve. Hec, me shkuve, hec, ku kishin babo planin, ku një jonë ata. I ka ndalë këtë të një. Ishtim që aty. Ma pështijer, ditë e zërsh me shkon për neve, bë, si kem për kulturë. Gjona nuk e morë vështë, si ka nërë vështë që keqë, si ka kem dalë që nëna që të në konë soba dhe era qëllë, e kem po shytin për mësë. Traumë, a shaj rëfalë se shytit të dretarja, dhe shka bo me ta, se nuk e gjëtën për një hava. Kure në kësi në konë shpia këtu këtë me pluma, si kërë konë njeri i vizatumë. Mame nuk dimë. Fej Shqipnije më kanë morë ku në tia në Zvicër. Itali, Zvicër, kom shku. Kom naj demin në 28 ore. Më ka thonë ku nëte më së këthe. Ski pëse më këthe. Gjalli malë në Itali, pe Prishtine më ka ikë, Petriti. Në tjetë jena me qëto. Edhe kom thonë nërë që atje, kom posë që du një ditë, nërë jetë du ditë du më shku që atë vështë qëtësona, se nërë nuk qëtësona. Edhe ështëtarë më ka thonë, tha shpres, tha po thojnë burat, hajde, se më ka dohet më largue prej shpijave. Je marrë dhe kënë produkt, je marrë të në shpi, i ke marrë fëmijën, që shë mi koni mi dalë krejt atërë. Dikush veç fëmijën, veç qonta, që ka jam nërshën fëmijëve, qonta më ushqinë, rëshën, kurës rëshën për të ushqinë për fëmijët. Kemi dalë, me shku rrugës të jetë, nishim kërisma, nishim, pos... Kërkush nuk e dhe kështë se shka ka vojtë, se kërkush nuk e këthuj për masë, me kalëzu se shka ka vojtë. Kemi dalë tonë, s'kem pasë me traktora, konë, me konë, veç i kerë. Me Nikali e kem pasë, vjerën e kem pasë. Kënë vjera vjetë, nuk mu i keme hecë, edhe dy fëmija kënë me dvogën, ju kënë ma dvogën ata. Atave që në jutë në kërë, në atjerët e të krejtë kënë, një kënë, me burra në kërë. Kënë me shku atë, meje, kanë fillu i kënë da, të burra. Vete kem, adiv, se kom pas kunotën, se ollë shama që atë djallë se kem për asë të rebre. Ata ishin tonë djemë, nuk ishtë qëllë qajnë. Dhe hajtë halasa se një vete kem me ta. Kemë shpresuën, dhe i si djali më ka tërhek vretin disa herë, mos u jep
shans fëmijëve me pritë se kur një gjallë nuk janë. Pak ma letje në mije, se kur e pa u gjalli, gjalli jem ku fomën e kalip me qelë, anë një atër me vërros, aty në atjen kur ja u ka ndërzuën batani me ravec ku jenë kona të ku fomat, se gjalli s'ka një gu marrë me nga me ku fomë, pa ja shqelë ku fomën edhe një pa robat si i kanë pas të komptë. Se në që të roba se kështu jenë konë, ku fomat e prish në ato. Mas por e kanë marrë një tatë djali minë së burrit ashtaj, edhe kanë fillu atër krejtë. Unë me burrë e kom pas djalin për dorë, djalin e vogël. Blendi ashtaj, djali maj vogli, atër e konë si ka pas alja. Pa i bo 6 vjetë o konë, 6-7 që shpër vjenë. Edhe që aty veç dytë e kem pas për dorë, a ne kam shumë e dishka nuk më kujtuat atë një, edhe e kanë marë burën. E kanë marë burën Bajani, është burën. E kanë marë kunjatin e madh Imirin, Rasimin, Bedria, kunjati vogël. E kanë marë mentorin edhe dritonin. Mentori është djali Rasimit, dritoni është djali Imirit. Gjashtë janë, da ditë familjes tanë. Se është raka kom të minja, qëto se dhe. Edhe se kom këqyë manel, dhe që në dhejë të gojtë, se kom po manel burën. Se kreti mi kom për që ndrum, se isheshim se ju njallëshim. I njallëshim tjertë, edhe i shtyshim. Këti ku njatit vogël, Bedris, këti i kanë radhe me automat. I kanë radhe në shpinë, se kjo këndërshtajke. Nësë më shku, edhe për këtë djallin e ku njatit të mirit, që dritonin, aje ka posë dhe komën, ka posë komën e bramë. E nuk me këmë hezë shpejtë, edhe ato kanë shty, e në ditë qëto i këmë pa. A me kunjati i tretë rasini, aje masa mëjna në ka ka dzugruja e fëminja, se ju ka thonë, shka dhe bëtë me ne dhe ju më së doni një me zveti. Ndë dhe shkoni, tana shkoni bashkë, se nja me djallë 14 vjetë, djallë jam e ku majmo, me qa djallë mi dollë. Qërsh edhe këtë dërë së konë, po ku i ka, dhe halë sa nuk i ka. Po pësëzim për i Prishtinë në mitës qipë. Erdhe më shpejtë, pa dimi në rëzotit që i din kua. Për gjësene, pa dimi, pa bashkohëm, tërëtit, i dajmë dhintëm, e nuk i harrujmë, si kështë i mund me thonë, hajtë që shkuëm këta, i shralla, këta jenë shkuë, edhe këta si janë, si s'ka thonë aja njetë mirë, ishtë alla së shojë ma, gjënë shka kemë pa. Si ma pështirë s'ka se o konë, visë një për e një edhe. Më leke me qitë mjëllë, i këshim edhe blazni tjetër, e ma i rrëbë më gjithë një për ta. Thash një unë ku ja ka qëmi, tha një unë, tha majmi me që hamë. Se jem ka shojmë shka ka do me bo. Më koni njëllun, vëqë kështë qëmë i butë qarë, këjtë ati vresë, si kem parë të lazmin, se si shëmbet bëjtë të pleqë. Ta e lënë shpirtin, tha unë një ku ja. Kërë e momentu,
Aje la shpirtin me në shku mullit. Gjatë qëtë rrugës, nga thëshin, jo jenë bra qëtu, jo jenë pështu, jo i kanë qurë për para, s'dishin, a monë Shqipni, sa kemë majtë atje, 33 orë kemë hitë skumë krejtë në fëmijë. Dhe jemi shku atje, ku jemi shku në Shqipni, atë ja kanë njësë. Jo jenë gjallë dikon, jo jenë bra, jo jenë edhe deri sa jenë krejtë si jenë art, ku është art grupi parë. Po, nashti pak ma letë po, po, o konë pështia o konë për njëve, se nja këmë posë dhe vjerën që. 8 vjetë ma zvjende o 10 vjerë. Për kunjat të madhe një ka ditë edhe për dytin, edhe për djallë të njërit për drejtonin një ka ditë, për burtenin, për vajonin, edhe për bedrin se ka ditë. Gjallë kun për se ka ditë, se e muaj të shpesa, a janë dikun për këtë gjallë, mos mërziti, edhe njërë, edhe nja që ashtu asaj për ishim. Ja për thujnë fjallë të mija, ajo kështu, së kunë. Dhe ato nga kujtojmë së nga heken kur, shka i kemi. A më tash se cëllën herë si po jënë rritë fëmija, se tash kanë kërju edhe familje veta, fëmija tonë, djemë në ditë të kunedve krejt. E që ato mas shumë të mërzim tonë e kemë për njëmpa, për mesa, kur se janë, ata se s'jën knjaq me ta, se nuk edhe fëmija nga thonë, adi tash një pat mesat, nga thonë ku janë, pëse nga se kemë gjyshin, pëse kështo. A mo dhe mas shumë të nga mungane nga se mentori, se nuk është gjitha lë. Gjakovës, që aty i kanë botëm. 8 vjetë rëtër, së këmë ditë gjakë për janë, mas 8 vjetë. E për unë shkova në Prishtinë. Hajtë që përshra dishka që nësa në kujtë. Të më bërë kishë në teshët, rëtët, djallë janë.